Sepse jo me çdo këngë e ndan një histori të tillë. Kur e kalon një fazë të jetës dhe vendos me jetën tënde që të vazhdosh përpara, jeta është e gjatë. Dhe nuk do krijohet diçka, vjen vetë vetiu. Asgjë s'do të jetë e forcuar dhe vetë nuk isha i forcuar, nuk është se e kisha të nevojshme që të krijoja një marrëdhënie me patjetër. Në momentin që vjen... Pra s'ke qenë gati për një marrëdhënie? Kam krijuar, nuk është se s'kam krijuar, dy lidhje kam pas gjithë jetës time, 5 vjeçare dhe 1 vit e gjysë. Pastaj se kam gjetë vetën, dhe më thënë kuptam. Se kam gjetë vetën të gatshëm, si që janë këto momente pikërisht tani, që i kam ato, e kam atë gatishmërinë që të njës një marrëdhënie. Dhe t'jem i soliduar në çdo drejtim, në çdo aspekt. T'jem 100% për atë vajzë. Zhako, po, nga kjo historie e Iglit, si pa kaluar tek marrëdhënia e ti me Xhiliolën që mund ta ceki më pas, a mendon që Igli është gati për të krijuar një raport të ri? Dersa është këtu dhe dersa e thotë që ai është gati, do të thotë që Igli është gati. Por kjo fakti që keni përmendur gjatë gjithë kohës që për të treguar një histori të vështirë apo të së kaluarës tonë dhe ti duhet kesh një person shumë të besueshëm, edhe nuk është e vërtetë, ëh, se ndonjëherë kemi nevojë t'ia themi dikujt edhe krejt i panjohur atë që na rëndon dhe vetëm fakti që ne po e nxjerrim jashtë dhe po e shprehim, ajo është elementi që na çliron. Pra dëshira për ta rrëfyer atë, jo domosdoshmërisht personin që kemi para. Dhe prandaj unë, me thënë të drejtën, pa i hequr asnjë lloj vëmendje, rëndësie historisë tënde, nuk e besoj deri në fund takimin tuaj. Ti mendoj që ke pasur nevojë ta tregosh këtë gjë dhe e ke përdorur pak edhe sigur për të thënë që unë jam një djalë që kam pasur eksperiencat e mia dhe po përdor një element të jetës time shumë të rëndësishëm dhe këtë element po ta shfaq ty për të thënë që ti je e rëndësishme me mua. Pra pak më duket sikur këtë historinë po e përdor. Ndjes që po ta them, e di që është pak shumë e fortë për të thënë, po kështu e ndjej unë. Nga ana tjetër, rikonfirmoj atë që mendova për pjesën e parë të takimit të Xhiliolës, që mu duk sikur ishim në një emisionin Histori Njerëzore, gazetaria që gjen individin i cili ka marrë në telefon dhe do të tregoj histori njerëzore të jetës së vet, e zhytur në atë dëgjimin e historisë njerëzore, fillon edhe loton. Dhe lotët nuk i besoj, sepse nuk mendoj që lotët janë kriteri i cili na tregon se sa shumë vuan një njeri, se sa shumë ndjen dhimbje një njeri, se cili nga ne përballon dhimbje në mënyra të ndryshme, e shfaqen në mënyra të ndryshme. Dhe të njëjtën gjë që ndjeva në pjesën e parë të takimit, rikonfirmoj edhe pjesën e dytë të takimit. Ishin pak më të shkrirë, sepse kishin një orë, dy orë me njëri tjetrin dhe ishin të koordinuar me njëri tjetrin, sepse mendoj që qëllimi i tyre në këtë emision edhe në përputhje është i njëjti, pra po të marrin edhe vëmendje, jo domosdoshmërisht gjendi kë, dhe konfirmoj ato që thash herën e parë, më vjen keq, po kështu e ndjeva. Zoti Muça? Zonja Pojani, mund të them që mua kjo copë zë e takimit më pëlqeu më shumë se sa takimi, pjesa e dytë e takimit, pra biseda që bëri Igli dhe mënyra se si komunikoi Xhiliola me ne dhe me Iglin, më pëlqeu shumë, ishte shumë e qetë, shumë e ndjerë, shumë reflektuese për të gjetur fjalët, ndoshta edhe më të thjeshta, se mund të kishte edhe më të komplikuara. Më pëlqeu shumë mesazhi që tha Igli në lidhje me terapistën e tij që e ka ndihmuar për të kaluar një moment vështirë, është një mesazh shumë i bukur edhe për shqiptarët, se në përgjithësi shumë pak rrëfemi tek. Por njëta terapiste ka thyer kodin e etikës profesionale dhe i ka treguar këtë lloj shërbimi të mamës. Nuk e di, po ndoshta mund t'i ketë thënë vetëm fol pak më shumë me djalin apo mund të ketë qenë vetë terapiste që i ka thënë Iglit fol me maman. Po kjo gjë mua më pëlqeu. Më pëlqeu fakti që është mbështetur tek familjarët e tij, më pëlqeu fakti që e rrëfeu historinë. A priori ishte apo jo Xhiliola, më pëlqeu që ndau me ne. Unë njoh një Igli më shumë sot, pra njoh diçka më shumë nga Igli. Gjitha vajzat njohin një aspekt të Iglit më të ndjeshëm. Dhe duke ditur edhe vuajtjet që ka kaluar një person pra vështirësitë, edhe ne vetë e kuptojmë jemi apo jo të gatshëm për t'u pajtuar me një djalë që ka kaluar një histori të tillë. Sepse po e marr në veten e parë. Nëse mua një vajzë më tregon dhe më rrëfen një histori të tillë dhe unë kundrejt asaj vajze kam një interes ndoshta vetëm seksual, momental, një interes shumë sipërfaqësor, vetu nëse jam një djalë i mirë, një mashkull i rritur, do i bëja skip. Do i thosh asaj vajzës që ndoshta nuk jam un djalë ideal për ty në këtë moment. Edhe ndoshta edhe vet vajzat, duke njohur çka ka kaluar Igli,
mund të kuptojnë nëse janë të gatshme për të përfshirë në një histori kaq serioze saç kërkon Igli, sepse me atë diskutim që bëri Igli, më prezantoi një kërkesë për një vajzë dhe për një histori serioze. Pra nuk dua thjesht një njohje, po dua një marrëdhënie. E vërtetë është Igli? E vërtetë është. Kështu mendoj, nga jo, e shijova shumë çfarë ndodhi në studio me këtë temporin. Po jo që domosdoshmërisht është duke kërkuar një marrëdhënie shumë serioze. Mendoj që ai dëshiron të jetojë tani. Jo. Dua një marrëdhënie aq serioze, përderisa jam i gatshëm, o i hyj diçka jo nuk i futem fare. Edhe për mua është shumë e rëndësishme, duke ditur që kemi ardhë një jetë, kalojmë shumë cikle një jetë, edhe si është zinxhir. Ishte shumë e bukur, Igli, ky moment ishte shumë i bukur, ishte shumë i ndjerë. Pjesa e dytë në teren nuk më pëlqeu. Domethënë pjesa e parë me Xhilorën më pëlqeu shumë, pjesa e dytë më duke Rion Arusi tek emisioni i saj ndërkohë që donte të nxirrte diçka të ftuar. Pjesa e dytë pse? Ai po më duk si një shumë Xhilolën. Edhe një herë se Xhilola mund të vetë të inatose dhe nuk dua të inatose, më pëlqen kjo qetësia që ka aktualisht. Mos e zgjo Xhilolën. Në studio ishte shumë mirë, më pëlqeu shumë, ishte shumë e sinqertë, ndjeva të tillë. Në pjesën e dytë që pam në video ishte, të betohem, unë boshia një tentativë për të bërë se luan topin. Pra e kapa të ftuarin me një histori të bukur, ta shtrydh dhe t'ia nxjerr të gjithën. Ishte shumë e ftohtë në atë copës. Në studio më pëlqeu shumë se si e menaxhoi. Ndërkohë, Xhilola, tani shkëputemi pak nga ky diskutim, edhe i rikthehemi asaj që ju të dy ju bashkojnë në takim. Igli fillon në një pikë të bëj komplimenta Xhilolës. U ndjeve e mikluar ti Xhilola? Apo një vajzë ty është mësuar me komplimenta? Pa. Pra, do them, më fal. Je mësuar? Pa. Çfarë të thon zakonisht? Po zakonisht më komplimentojnë temperamentin. Po dhuratat i pranon dhe mbreti o Xhilola? Temperamentin? Dhuratat i pranon dhe mbreti? Po, edhe unë i pranoj, pse jo? Bujrum, shumë bukur, unë ndjeva shumë mirë. Për më pra ty të komplimentojnë temperamentin? Po. Pra ti ecën në rrugë, je duke ecur drejt një destinacioni dhe komplimentat të bëhe vetëm për temperamentin, sa temperament të bukur që ke mojë. Arion, të ecin rrugun dhe të dëgjoj se qa thonë njerëzit në për rrugë. Po prapo, komplimentat janë 360 gradë, nuk kanë lidhje vetëm me temperamentin. Cilat janë komplimentat? Shka, unë nuk mbajem për në një jullë, i rënga i shëllë, jo, unë fjallorin kam, karakterin, kjo mbanë mua, nuk është se unë ta ndalë për konkuruar për mi, se nuk... Se me Xhilola t'ja lamet gotë, se që është kjo? Sigurisht, por shikom, nuk është prioritetim bukuria, ku di unë të them tani që më bëj komplimenta, kam se kam vetullën, se kam hundën, se kam buzën, se kam flokun, nuk është kjo në një gjë. Në përgjithsi e paraqitshme jam, fotogenike, ja, ta thash.